Përshëndetje, përshëndetje miqë të mi të shenjës së binjakëve, mirë se erdhët në parashikimin tuaj për muajin shkurt, dua t'ju uroj të gjithëve një muaj të mbarë dhe le të fillojmë pa humbur kohë. Java e parë, ju shikoj që doni kompromisi në javën e parë të shkurtit. Ju shikoj me këmbë në tokë, por nga ana tjetër jeni në gjendje dhe të shikoni mendimin e dikujt tjetër, mënyrën këndvështrimin e dikujt tjetër, pra dëgjoni me vëmendje, me anën emocionale, përpiqeni të lidheni me persona të tjerë, por jeni gjithashtu edhe praktike dhe racional. Pra ky fleksibilitet që do të tregoni miqtë e mi. Kjo aftësi, kjo mençuri e juaj për të parë të dy anët të medaljes do t'ju ndihmoj jashtëmase shumë, si në raportet e ndërmjet partnerëve, si në raport me kolegët, me prorët tuaj, në përditshmëri, në biseda të ndryshme që do të keni me persona të ndryshëm, do të jeni në gjendje që të gjeni atë të mesmen e artë, atë kompromisin. Jeni në një fazë shërimi, sidomos për ata persona të cilët kanë pasur një mosmarrveshje, debate gjatë janarit, konflikte, do të zgjidhen, do arrini të keni paqe, le të themi, kompromis me njëri tjetrin, të merreni vesh, të kuptoheni. Dhe shumë do të visë si pasojë mençurisë tuaj, jo të personit tjetër. Ju do të jeni ai personi që do të tregohet më i zgjuar, më i ekuilibruar dhe do thotë, ok, mirë, po shikoj edhe unë të dy anët nuk po këm gul shumë në këtë aspekt. Për sa i përket përditshmërisë, është mirë që të krijoni një lloj regjimi, ndoshta në shkurt, të krijoni një lloj balance në të ushqyer, një balancë ndërmjet aktivitetit fizik, ndërmjet punës edhe jetës private. Pra është një periudhë shumë e mirë për të fokusuar shumë tek ana fizike juaj. Nëse keni për ata persona të cilët mund të kenë një shqetësim të caktuar, ndoshta provoni edhe mjekësinë alternative ku nëpërmjet të ushqyerit, ndoshta në mënyrë më të shëndetshme, aktivitetit fizik ose një suplementi të caktuar mund t'ju ndihmojë që të riktheni shëndetin edhe të riktheni ekuilibrin. Pra përpiquni të bëni diçka më natyrale, ndoshta një mjekim ose një trajtim më natyral, nëse keni përdorur diçka që ka pasur shumë ilaçe ose nuk ka funksionuar, provoni diçka tjetër. Është një periudhë mbarë për këtë në javën e parë. Në javën e dytë, miqtë e mi, vazhdon kjo, duket të paktën deri tani, duket energjia shumë e bukur në shkurt. Me letrën e perandoreshës, ju shikoj që ndiheni shumë mirë. Sidomos femrat e shenjës së binjakëve do të ndihen shumë të bukura, do të ndihen shumë të vlerësuara, të lakmuara në ambientet ku do të jeni, si në ambientet e punës, si në ambientet do të merrni komplimenta shumë gjatë shkurtit, gjatë javës së dytë, do të ndiheni në qendër të vëmendjes. Është një kohë shumë e mbarë edhe për të bërë një ndryshim, për ata persona që keni menduar ndoshta të ndryshoni lukun ose të ndryshoni veshjen ose të bëni një blerje të madhe, është një periudhë e mirë për këtë aspekt. Letra e perandoreshës më tregon që do ta jetoni jetën në maksimum gjatë kësaj jave, do ta shijoni jetën, do ta shijoni atë feminilitetin tuaj, sensualitetin tuaj, do të ndjeni mirë me veten. Gjasët janë për ata persona të cilët duan të kenë fëmijë. Letra e perandoreshës më flet për gjasët janë për një shtatzani të mundshme, nëse jo kujdesuni, mbroni që mos ndodhë, se jemi dhe në muajin e Shën Valentinit. Ju shikoj pra vërtet shumë mirë. Për ndërkohë meshkujt e shenjës së binjakëve do të keni një femër në jetën tuaj, për ata që janë në lidhje, të cilën do ta shikoni ndoshta më të bukur se kur, ose më dashuria do të lulëzoj gjatë kësaj jave, do të jeni shumë të fokusuar tek njëri tjetri dhe kjo energjia e afërditës, e perëndeshës së dashurisë do t'ju godas. Në përgjithësi do të keni një cilësi jetese, do të fokusoheni tek e bukura, tek artet, disa nga ju ndoshta mund vendosni të bëni një udhtim të shkurtër në një ambient që ka të bëjë shumë me kulturën, që ka të bëjë shumë me
këtë pjesën e historisë, le të themi, për të marrë informacione dhe për të ndjerë mirë, për të shijuar atë pjesën e përditshmërisë. Theksi duket më shumë në këtë aspekt sesa në pjesën e punës edhe të karrierës. Jeni të lodhur, doni ta shijoni jetën binjak, doni të bëni ato gjëra që ju bëjnë të ndjeni mirë, ato ushqimi, një udhtim, të shpenzuarit kohë kualitative me partnerin, me partnerën, ky do të jetë fokusi në javën e dytë të shkurtit. Dhe duket që do të shpenzoni paksa, sepse në javën e tretë ju shikoj që thoni, prit se kam harxhuar shumë, tani duhet të rregoj, duhet të kem pak kujdes. Sepse në javën e tretë ju shikoj, sidomos tek pjesa e financave, tek pjesa e buxhetit, do të tregoheni goxha do shtrënguar, le të themi, do thoni, tani më duhet të vendos, them do shpenzoj kaq edhe aj, sepse et kam tepruar paksa. Sidomos për personat që do bëjnë një blerje të madhe në javën e dytë, në javën e tretë vërtet do t'ju duhet t'i mblidhni pak financat, le të themi. Kjo do të jetë një periudhë që do të tregoheni edhe pak kokfort në lidhje me vendime që kanë të bëjnë për sa i përket me jetës së përditshme, anës financiare, pjesës së karrierës. Do thoni, jo, unë e di që është më mirë kështu, duhet ta bëj kështu. Pra ju shikoj shumë të vendosur. Nuk do ketë njëri që të mundoj të ju andryshoj mendjen ose të ju japi mendime të reja. Në këtë javë të dytë ju shikoj goxha të kokfort, le të themi, edhe të fokusuar tek siguria dhe tek stabiliteti. Stabiliteti është shumë i rëndësishëm për ju. Dhe binjak e lidhni shpesh, sidomos binjakët që kanë një influencë demi që mund keni ascendente në dem ose keni hënën në shenjën e demit. Për ju siguria lidhet me sigurinë financiare. Pra nëse jeni mirë nga ana financiare, ndjeni dhe vetë të sigurt, ndjeni dhe vetë stabil në paqe. Nëse nuk janë financat mirë, për shumë persona ndikon kjo, por veçanërisht disa nga ju kjo pjesë është goxha më e theksuar. Por në javën e katërt ju shikoj që keni plane, keni aspirata për veten tuaj. Jeni të mbushur me vetë vlerësim binjak, ju duket sikur keni botën në dorë, le të themi, kemi dhe personin me globin që ka në dorë, dhe po mendoni për iniciativa të reja, disa nga ju po mendojnë për rrugë, po planifikoni të merrni përsipër rrisje, le të themi, të hidheni në sulm, të dilni nga ajo zona e komfortit edhe të provoni diçka të re, diçka që keni aftësi se do të arrini, dhe sidomos pjesa e vetë vlerësimit tuaj, siguria që keni në vetë vete, do të arrini të mbushni mendjen edhe personave të tjerë për të parë vizionin tuaj dhe për t'ju ndihmuar në këtë rrugëtim. Kjo, keni aftësi të mrekullueshme binjak, dhe po më vjen një thënie, jeni në gjendje të shisni edhe akull në Antarktidë, kaq të zotët do t'ju shikoj nga oratoria, le të themi, në javën e fundit të shkurtit. Dhe me këdo që bisedoni, me këdo që keni, po përpiqeni të bëni një lloj ndoshta edhe për ata që janë beqar, për t'i mbushur mendjen dikujt ose për të bërë dikë për vete, do të arrini të shisni veten shumë mirë, pra të jepni maksimumin e potencialit tuaj në këto biseda. Jeni larg pamës javën e fundit, keni plane të mëdha në ndryshim nga java e tretë, po përpiqeni të shikoni gjërat ndryshe, nga një këndvështrim tjetër. Ti shikoni gjërat pak, nuk e keni ma të frikën o bobo shumë të financave, thoni jo, financat do të vinë, para do të vinë, do të rjedhin, keni besim, jeni shumë optimist, jeni të mbushur ma të zjarin, ma të dëshiren për jetën dhe shumë të motivuar ju shikoj. Pra është një energji vërtet pozitive në javën e fundit të shkurtit. Këto plane që do të vendosni në këtë moment, këto synime që do t'i vendosni vetes, nëse punoni ashtu si duhet, në mënyrë me këmbgulje dhe jepni maksimumin tuaj, mund t'ju sjellin shumë sukses në të ardhmen edhe t'ju japin atë
doni të lini një shenjë, shikoj binjak që shumë nga ju doni të lini një shenjë në botë, doni të krijoni një emër, një reputacion për veten tuaj, nuk ju mjafton një punë, doni më shumë se sa aq. Okay, doni një profesion, doni një karrierë, doni një të ardhme, doni një emër për veten tuaj. Doni keni këtë dëshirën për të shkëlqyer, për të qenë ndryshe nga të tjerët, për të dalë mbi turmën, për të qenë të veçantë. Dhe kjo është ajo energjia e dyshit që më thotë jeni në rrugën e dur, planet duket që janë mirë nga pjesa e komunikimit, nga pjesa e edhe në pamjen e jashtme, që në momentin vetëvlerësimi që keni në momentin e parë kur hyni në një ambient të caktuar, shkëlqeni, tërhiqni vëmendje, shfrytëzojeni sepse jeni në atë periudhën prime tuaj, në atë periudhën maksimale, le të themi në periudhën më të mirë shumë nga ju. Ok, miq, nga orakulli i zemrës, mesazhi është new vitality, pra vitalitet i ri. Dhe kemi edhe numri 1, simbolikën e 1-shit, ju shikoj plot vitalitet, vërtet një hap i ri në mënyrën se si i shikoni gjërat, në raport me të tjerët, do jepni, do i shtoni ngjyra jetës tuaj, do i shtoni ngjyra marrëdhënieve të ndryshme që keni në jetën tuaj tashmë, do të përkushtoni tek marrëdhënie shoqërore, marrëdhënia në çift, do të gjithë ky optimizëm që keni, gjithë kjo energji do të jetë ngjitse edhe ndaj të tjerëve, do të jenë të gjithë personat e tjerë do të marrin një lloj si një lloj magneti në një farë mënyrë do të rrihiqen ndaj jush dhe do të mbushen me atë optimizmin, me atë vitalitetin që do t'ju ofroni binjak. Kjo është shumë pozitive, shumë e bukur. Kemi dhe simbolikën e ylberit, sigurisht na përfaqëson atë shpresën për të ardhmen, e një dite më të mirë, gjëra do të përmirësohen dhe kjo disa nga ju e dini këtë historinë e Biblës kur Zoti vendosi që të jepte la ylberin si shenjë që nuk do të ketë më nuk do të ketë më përmbytje mbas përmbytjes së madhe. Kjo është simbolika që njerëzit sa herë që do të shikonin ylberin do të kujtonin që nuk ka më përmbytje të tjera. Dhe për shumë nga ju shikoj plot shpresë. Pra plot shpresë edhe plot besim në të ardhmen se ardhmja është shumë e mirë, do të jetë shumë e mirë, shumë më e begatë se sa e shkuara që lam pas. Ok, miqtë e mi, mesazhe shumë të bukura shikoj për ju për muajin shkurt dhe le të kalojmë tek orakulli i dashurisë. Mesazhi është passion, pasion, a magnetic and seductive quality surrounds you at present, enjoy it. Wow. Ok, pra pasion, një cilësi magnetike dhe që ju bëjnë për vetej dhe joshse ju rrethojnë në këtë moment, shijojeni. Ju tha, shumë ka ju do të ndjeni shumë sensual, shumë të bukur, shumë tërheqës, shumë joshës, sidomos femrat, veçanërisht femrat, por edhe meshkuj do të ndjenë këtë si energji, këtë energjinë të ndjerit në qëndër të vëmendjes, shumë të lakmuar, si nga femrat, si nga meshkuj, do t'jeni shumë të bukur, pra shijojeni këtë pjesë, shijojeni këtë energji, këtë sensualitet çiftet, do të kaloj një romans, intimiteti do t'jetë shumë i mirë, që atë muajt shkurt, shumë harmonike, ato e persona që janë në lidhje, pjesa tjetër e beqarve, pastaj do të duhet të zgjidhni, sepse do të keni kaj shumë kërkesa, kaj shumë persona do duan të flasin me ju, do duan të tërheqin vëmendjen, do ju kërkojnë ndoshta edhe të shpenzoni Shën Valentinin me ta, saqë nuk e di çfarë do nuk e dini kë do zgjidhni, të zgjidh këtë apo të zgjidh atë, aq shumë vëmendje do të merrni. Ok, binjak, duket një nga leximet më të bukura që nga energjit më të bukura, sidomos deri në këto momente që kam bërë për ju. Uroj t'ju gëzoj me këtë lexim, ju falenderoj nga zemra që më ndoqët dhe bashkë të dëgjohemi në video të radhës. Mirupafshim, miq.